denoncu po, por, ka dhe kështu. A shikon? Ka dhe kështu. A e shef? Ka dhe kështu, o të qifsha rop në gojë. Ka dhe kështu, ditë vi, ditë vi te shpia, ti qi rop ngre në ajër me ça të kesh në shpi. Po është turp, me bë këtë gjest se si rop qirllëk. I bi t'jesh rob qim, se s'ka faj familja jote, jo, vari karit, as e imja s'ka faj. A kupton? Nuk kam faj, dhe do vi unë te shpia, do thot babi jot edhe babi im, po ç'punë kam unë me atë bythqiri, thot çun e kam, po ça t'i bëj? Çun e kam, thot, po ça t'i bëj, është rrotkari. Edhe e di edhe këtë, unë nuk të shkoj te shpia, po do të qi rob në pidh kur të zë vërdall, do ta qi motrën në gojë, po të them. Se e di unë që shkon në Lushnjë ti. A do të iki edhe unë Pukë, të shkoj me lokalet në Pukë, them kohë, do t'i qi rob Klodit. Do t'i qi rob Klodit, a kupton? Unë Tiranë, ti shkon në Lushnjë, po hajde në Tiranë, ti thuj do t'i qi rob Grecës. Hajde. O Nino, unë ta qi motrën ty, Klod Osmanit, Fisi Osmani, e ça jeni? A jeni burra, mori qifsha rob, a jeni që ma përgjegjësi për Klodin, a? Ky është Klod Osmani, shifeni Klodin, po t'ja qiva rob në pidh, të kam borxh jetën, a është ky Klodi? A është ky Klodi? Ky pidh rob që na, me vllajin e vet, motrat Osmani. Tashi, bëj mrapa unë, se është me numër këtu s'do me tregu, bëj mrapa, edhe i them Klodit, urdhro lokacionin. Tak lokacion, edhe ja bëj share live location, se kështu dal me kamer nuk dal më unë, se janë robqira se më ka denoncu 200 herë. Më ka denoncu 200 herë. E çoj këtu në syt juj live location, thot lokacioni 20 minuta, e rrita pres 20 minuta, a vjen a s'vjen, po erdhi, ju fal ça doni ju, edhe po erdhi, po nuk ja qiva motrën, prap ju them keni drejt, po e robqirë rë, ajo është motër qirë. O vlla nuk dal në kamer unë kështu me dal në kamer se më ka denoncu o kar, më ka denoncu. Po talli kar, unë po them ka denoncu. Shife çik. Po pse kam ndonjë drejt me urrejt unë jo? A, prit, si quhet kjo arë? Nuk të shava o gang, o Nino, nuk më shavet, po ti që thu me Klodin, i ke bë gropën vetës, ta qi motrën dhe ty dhe Klodit, po them, dili për zot, ju çoj lokacionin dhe hajde. Ty dhe Klodit, me që e kaq gangster ti që edhe të shani edhe të qini ropi edhe të kapni, hajde. Ja se ja tregoj unë tashi ju, kush është Klodi. Se unë rrej, e kupton ti rrej unë. Ku je mërë të qifsha, ro? S'kam si e tregoj e bërë. Se delin emrat e oficerave, se i kam shtu me emër se si ti. Të martën, të martën, të martën jam komisariatun. Të martën jam komisariatun për këtë robqimin. Të martën jam komisariat për këtë fisqimin, për këtë robqimin. Të martën jam komisariatun. A kupton? Jam komisariat. Ky është robqir, është gruqir, është fisqir, është motërqir, është babqir, është vllaqir. Ça t'i bëj unë këtij? Ça t'i bëj atij qi rob në gojë? O edhe ato dhëmbë që ke do t'i shkul, do të qi rob të rë. Edhe ato dhëmbë që ke do të qi rob. Se kudo që shkon ti, kudo që shkon ti robqim se i ka marrë vesh dhënat unë. Kishe shku kishe taku stresin te komisariati i policisë në Durrës e kishe lënë takimin. Kishe taku stresin me mam, me bab, me xhaj e me nuse. Takim është ky e të qifsha rob në pidh? Takim është ky o të qifsha rob në pidh. E mbylle muhabetin me stresin ti. Ke shku në Lushnje me nuse me vete, o të qifsha rob, po kur të vish me unë do ta qi nusen unë. Unë kur të vish te unë do ta qi nusen, po ta them live. Ti tashi me të sha tjetrin nga gruaja, e me nejt si pidh motre, si rob qir, ty të kam pa unë. Ça do në Lushnje ti o kar, jam Tiranë unë, jam Tiranë, çoj lokacionin tashi, veç më thuj o Grec ma ço lokacionin, me dal kështu me kamer e kam hëngur dy herë me ty, nuk dal më kështu me kamer jam këtu jam atje, do jem live këtu me live, këtu në syt këtyre do ta çoj share live share live location, bam, ta nis ty numër edhe hajde. Hajde se këtu s'ta nxjerr se këtu sjell policinë prapë ti je robqim. Ti dhe të shan, edhe të rref, edhe të vjen me sharrë edhe të denoncon. Di dhe unë re. Da, do të shkoj dhe unë kështu. Ditë shkoj edhe unë te policia, them ndihem i kërcënum, po më duket vetja robqim me shku. Se tashi, ty me rregullore të duhet kshu, me shku dhe unë në polici si ty, them ka sha filani fisteku, që kur t'i qi robt unë ty mos bëj burg, po ti shi ça pjellë motre je, ke shku më ke denoncu, mu më shan, që kur t'i qi robt unë ty ty dhe mrena, a kupton ça robqimi je ti? A e kupton ça lloj motërqiri je, o Klod Osmani, o të qifsha robt n'gojë. E kupton ça lloj motërqiri? E kupton ça lloj fisqiri je, denoncon, del e shan, që të vi të kap unë të bëj burg, mu më vjen turp i qifsha robt. Më vjen turp se di edhe unë të shkoj denoncoj që të jemi barazim. Që kur të rrifemi, kur të rrifemi, kur të qi robt unë ty mos të bëj burg të paktën. Kurse kështu ti je si ti je si me urdhër mbrojtje me mua të qifsha familjen pill. Ore po të them do ta qi nusen, do ta qi vllain, ça të kesh. Nëse s'ti qi, e kam thënë deklaratën, nëse s'ti qi, më robqimi në Shqipëri qofsha. Ta mësova adresën e shtëpisë, ti mësova të gjitha, po jo nuk ta bëj dot, se di me të qi robt me të ngrit në ajër ça të kesh në shtëpi. Edhe dal këtu them s'kam qenë unë, po më vjen turp se je i bi të jesh robqim, se s'ka faj babi xhaxhi jot shkojmë denoncojmë polici mu. Ti shkove denoncove në polici. Më shave vet, i pari, pa të bëj gjë unë këtu live, më the të qi robt ty dhe Ols Nazarit. Pa të bëj gjë, i theshe iku, ne në punë tonë. Na shave vet i pari. Erdhe vet me më kap, Dole vet ku je do të çoj lokacionet dhe shkove dhe denoncove. Ça lloj robqimi je ti? Ça lloj motërqimi je o të qifsha dhëmbët e kalbur or fisqim. Se kështu je kardërdi, the do i qi robt Stresit, të erdhi Stresi, të qiu robt ja le takimin mu në komisariat policisë në Durrës, ja qifsha robt Rencit, të erdhi mu te komisariati i policisë në Durrës tek Pull, Do të vija dhe unë që ta dish ti të qifsha robt. Po tashi jam prish unë o kar me Stresin për faj tat. Se je robqim ti, je i thua aman të marrsha kari n'gojë. E le takimin te komisariati dhe mu mori policia në telefon. Paraqitu. A do paraqitem të martën? Tfu të qifsha ti i the Stresit aman të marrsha kari n'gojë aman fale lekte unë të kam vlla unë du fort. Ai që është kardërr ja qi robti. A shkove te ky lokali në Lushnjë kur unë isha në gjumë i the ju qi motrat i the aty te lokali. A the ju qi motrat. A the ku është Greca se do ju qi motrat i the atyre të lokalit. A i the, si vajte si pjellë motre prap në, vajte në 7 mëngjesit ne në gjumë, shkove në orën 10 i the më fal respekte çuna. Yt qifsha robt pill, kardërr je ti? O vlla, di dhe unë me i thënë gjithë dhe ju qi robtë me thënë aman ta marr karin gojë. Ë? Ju qi motrat në pill, ju qi familjen Osmani në gojë. Ke byth, është hera fundit që po ta them live, publikisht para njerëzve. Është hera fundit, edhe dita fundit që më shef që fol me për ty. Nëse fol me për ty jam më robqimi. Dita fundit, çojeni live-in ju që jeni këtu, ta qifsha familjen n'gojë, unë jam këtu te shtëpia. Jam këtu te shtëpia. Se jam dhe me njerëz shtëpi, jam te shtëpia, do të qi rob. Po të them, nëse ti je prezent, nëse ti shkon siç ke shku në Lushnje, siç ke ardhur në Tiranë, që vjen te Casa Italia dhe ike si pjellë motre thun kapi policia, a ike mbrëm ti që ej më erdhi policia, a ike se kur të kapi policia ty me gjëra me vete. Ti ke ardhur me armë me vra, mu të ka kap policia, 7 mëngjesit ke shku në Lushnje apo Atlantit, shumë lu. Pu të qif, luk që ha ti, Me atë lugë që ha ti o dhëm kalbur. Qifsha rob se bëra telefonin gjithë pështym. O dhëm kalbur, me atë lugë që ha ti, me atë lugë që ha ti, ja qifsha familjen pill, ja qifsha familjen pill nëse familja jote nuk janë gjithë me kancer ose me sid. Me atë lugë që ha ti, me ato dhëmbë të tuj, që të kanë zënë kalb që në 2001-shin, or pill motre. 2026, 2026-ën, 25 vjet me dhëmbë të kalbur, të ka shku infeksionin i pill të motrës, Me të kafshu kobra ty ngordh kobra o robqim. Me të kafshu ty kobra, shkon kobra me bë kundërhelm me shpëtu o të qifsha me ata dhëmbë tuja. Me i matë, ata qifsha vllajin bythja, o robqima, o familje motërqimash, o familje robqimash, o ta qifsha grun. Grun er grun, ku të them më shumë, gruja, ta qifsha grun, ku të them, vllajin, ta qifsha vllajin byth, këtu që të vish të m'kapësh, po ti je robqim. Ti je motërqim. A di çfarë robqimi është? A shkove o të qifsha motrën pill, a shkove o të qifsha robt, a shkove o të qifsha familjen pill. A shkove? Na pra të qifsha motrën, thuj live ku je se do të qi robt, a je ti ky er pill motre, ta qifsha familjen goj. O të qifsha robt, a je ti ky o Klod? A je ti ky o të qifsha rob mbyth, a je ti ky o robqim? A je ti ky? Ta çoj unë tashi këtu direkt, live location, live location, ta çoj unë tashi. A shikon që jam Tiranë? A shikon ere, pjellë motre, robqim, a shikon që jam Tiranë, të qifsha rob, ta çoj tashi live location, sa të dal që këtu, 3 minuta, kur ti të më thush ço lokacioni, 3 minuta dal që këtu veç mos jem te shtëpia se kam njerëz në shtëpi. A kupton, ta që këtu, edhe para njerëzve hy këtu, share live location, e ta çoj lokacionin për një orë. Për 8 orë, jo për 8 orë, ose për 8 orë s'ta çoj ty, se do më njekësh mu gjithë natën ti nëpër shtëpi. Ta çoj për 8 orë, për një orë lokacionin, nëse s'vjen ta qifsha grum pill. Apo më thu, të kap të bëj, shkoj këtu, hajde, të çoj lokacionin, do t'ju qi fisin Osmanin pill. Qa keni më të fortin, çun xhaje, çun daje, çun teze, çun halle, do t'ju qi motrat ngoj, për dit, për nat, mëgjes, drek, dak, do t'ju qi familjen në pill. Kur the familjen pill, o dhëm shkulur, o dhëm kal, bo të qifsha ro, me ke mësu ti re motrë qirë. Me ke mësu ti me femra dhe me xhajet, ta qi motrën pill, unë si jem me kozakun këtu e rëpqim, nuk je me sheikun, ta qi motrën ngoj, rëpqim. Ai ke shku i ke kap njerëzit ti që bën video, hajde më kap herë mu të qifsha motrën, se unë të vinë durrës ti s'del je rëpqim ti. Ti s'del je rëpqim. Në rregull, o familje pill ropshash, o familje ropqimash, o motërqim, o ropqim. Ta qifsha, o, o kar, qa lloj njerëzish jeni, mori qifsha motrën. Si shkon ti me çat Qifsha rop në pill, qifsha familje ngoj, ta qifsha motrën ngoj. Me qa lloj drejte del ti që thu po kërkoj Grecën? Si po më kërkon mu në hedh story në qendër Tiranës, në 4 mëngjesit, ti më thu mu, shkova në orën 7 Lushnjë. O pill ropsh, Tiranë, o! Tirana, kryeqyteti, o motrë qirë, o të qifsha rop ngoj, o Klod Osmani, o motrat Osmani, do t'ju qi motrën pill, do t'ju shkull dhëm, do t'ju qi rop, do t'i mush dhëm me sperm, or pill motra, ato dhëm të kalpër që ke, ti të qifsha rop, do t'i mush me sperm, do të qi motrën mu ngoj, edhe grun që ke grun, do ta qi grun. E kupton qa lloj burri je ti? Shef gruaja me mu në telefon thotë o Klod po më shan mu. Po qa të bëj unë? Y të qifsha rop në pill. Y të qifsha rop në goj. Y të qifsha motrën në pill. Y të qifsha rop në goj. Ropqim. Ata çoj lokacionin re. Hajde të çoj tu se Po kur të erdhe dje në Tiranë, ja qifsha familjen Rencit, ja qifsha motrën Rencit, më familje qiri qofsha kur erdhe dje në Tiranë ropqim, të merrja në telefon se hapje. Ndalove te Casa Italia. Isha në 5 maj, merrja në telefon se hapje, të merrja në telefon se hapje, të çoja live se hapje, të shkruaja prano, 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 të shkruanin gjithë, fute se ke këtu, fute, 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 bëre mute, ropqir, mbyllë komentet, të qifsha rop, pse i mbyllë komentet? Pse i mbyllë komentet, do ta qifsha, qifsha ropt. O do t'i qi motrën ere. O do t'i qi dhëmt në pill, o ropqim. Do t'i shkul dhëmt, do të qi rop ngoj. Do të qi rop ngoj, me krem suti ere motrë qim. Mu më vjen turp me bë muhabete TikTok, mu ta qi rop, ta shkul gojën nga veni, o rop qim, t'i shkul dhëmt, ta qi mot, të kafshoj dhëm, dhëm, o rop qir, ti marr ato dhëm të kalpur që ke ti haj, të qi rop në pill, t'i qi rop ngoj me ato dhëm të kalpur që ke, o motrë qir. O rop qir, po ti ja qifsha motrën, ke pa naj lloj robi ti qifsha rop në pill, ke pa naj lloj robi, o motrë qir. O pjell motre, ke pa naj lloj robi ti të qifsha rob të veshin tuta të shkurtra, lart tuta të shkurtrave tuta të gjata, lart tuta të gjata, tuta të gjata, lart tuta të gjatave tuta të shkurtra prap. Ke pa naj lloj pjell motre ti? O robqim, ke pa naj lloj pjell motre ti kështu? Ti je pjell robsh o kar, je robqim. Mërthesh deri ty si pill ropsh ke veshi triko që në 2002-shin ta qifsha grum pill i aq ropqir vesh dy hoodie vesh i bluz lart hoodit vesh bluz me mëngë gjata vesh xhupe rri si pill rop e ke pa ti ça lloj prerje je ti të qifsha rop ti mirë dhëm s'ke mirë dhëm s'ke se është fatkeqësi vari karin po ta quj fatkeqësi e ngjon ere Klodi po ta quj fatkeqësi që s'ke dhëm po i ke edhe të krimur e të qifsha rop Po e kupton ça lloj zhulaqi je ti nuk lahesh o të qifsha robt. E kupton ça lloj prerje je ti? Ti je prerja kebes. A e keni pa veten si ti dhe kebja? Kur hyni live vetëm rrini kështu. Vetëm u kruni kështu si robqira. A e ke pa si kruni, si je si, si, si zhulaqi. Kur futesh ti live, këtë këtu, këtë pjesën këtu e ke gjithë të bardhë. Këtë këtu e ke gjithë të bardhë se të bie ai zbokthi. Je si robqim. A kupton? Hy live, rri kështu krue si motër shi. Unë o bish, o bish, unë e shi motrët o bish. Hy të shifsha rop në pill. Po ti je zhulaqe o motër shim. Po ti je zhulaqe o të shifsha gru në pill. Ti nuk lahesh. Ti nuk lahesh, ti mirë që nuk lahesh të shifsha rop. Jo mirë që nuk lahesh, mirë që ke dhëmbë të kalbur. Po për t'u la për ça nuk lahesh o të shifsha motrën pill. Del 4 ditë me i pal tuta, 6 ditë me i bluz me çorapet, vesh ato çorapet e kalçetos, të qia rob që t'i kanë dhënë për stërvitje motër qir, duke shku futboll kur ka qenë i vogël i vesh akoma, e di që janë çorapet gjata. O të qifsha motrën pidha, ke sedër ti o rob qir. O rob qir, a ke sedër, hajde në Tiranë se do të shi rob në pidh po të them. Hajde në Tiranë se do të shi familjen në gojë. Kur të them do të shi familjen në gojë, do të shi familjen në gojë, rob qim. Mos thuj jo dil shajne për TikTok, O vlla, nuk na vlerësojnë njerëzit, unë t'jem për njerëz, nuk merrem fare, unë sa veta shajnë TikTok, e di, e di për ça du me e bë shembull këtë. Se ky është i vetmi rob që bën si kardërr në TikTok gjasme se ka rraf njeri, se ky ça bën, i shan njerëzit, si shau stresin, si shau ato çunat lushnjë, siç e ja qin motrën ato para tre javësh në Durrës. Ata qin motrën, edhe në Durrës të vjen acidi, ti qi rob në pill. Ky është ky që shef ti këtu. Nëse ky s'ti qi robt, unë të fal jetën. Pare, dal tu them, pare pill motre, pare rob qir them, pare rob qir them, ke drejt, qifsha rob në pill. Pare them, qifsha rob ke drejt, edhe acidi ti qi rob në pill ty. Motre qim. Or pill robsh. Or pill robsh, or motër qir. Ça lloj çuni je ti të qifsha rob, shkon ti në Lushnjë. Unë po të them çoj lokacionin live. Hajde këtu ti më thu mu dil atje, dil këtu, di ku dal të qifsha gru n'gojë. Ku dal? Ku dal? Në pill motrës tate, unë vin lu, në Tiranë ti ikën Lushnjë. Unë shkoj në Lushnjë ti ikën Durrës, unë vin Durrës ti s'del. Unë them hajde në Tiranë, nisësh Tiranë, vjen te Casa Italia, mbyll live-in thun kapi policia. Unë them fut live, prano, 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 ti fi komente, po të qifsha rob, si do me u kap ti me mu? Si do me u kap ti me mu, të qifsha motrën pill. Si do me u kap ti me mu. Unë të marr telefon, ti bën bllok e thun ka bë bllok Greca. Unë të marr telefon. Na, e shef ça robqimi je? A e shef ça robqimi je, robqim. O pill motra, e shef ça lloj robqimi je, të qifsha gru pill. A, e shef ça robqimi je? O gruqir. O spiun pill ropsh. Merri këto video tashi, siç e ke bë me xhaxhin tat, merri këto video të ropqim edhe çoji në polici. Thuj ndihem i kërcënum, thuj, ha ta qifsha motrën pillë. Ha ta qifsha xhaxhin byth me gjithë babë ropqim. Ta di shpinë o kari, ngjo këtu, ose mos nënvlerëson, mos menon që s'ta di shpinë. Ta di shpinë po nuk vi unë se nuk jam ropqim unë. O motrat Osmani, nuk jam ropqim unë me t'ardh te shpia se nuk ka faj as babi jot, as babi im se jemi ne dy ropqima. A kupton? As babi jot, as babi im, as mami jot, as mami im, se jena ne varikarsa, nuk kam faj atë, po ty ta qi motrën unë. Do shkosh te babi im ti. Do thot, po ça t'i bëj unë atij kari, thot kam 3 vjet, thot si s'më flet me gojë, thot i ka ik truri. Do vi te babi jot, unë thot çuni im, thot që kur ka ik në Gjermani, thot e kanë qi n'byth azil, thot Ka marrë për kot, ça t'i them unë, ça t'i them ore? Të rraf babi ta çoj video? Do më thonë njerëzit o robqir, o robqir, ça faji ka ai? A e kupton? Ore nga njëra anë ka faj ato dhe plaku jot dhe plaku im se bën dy varikarisa si puna jonë. Jam shumë dakord unë. Po unë ty ta qi motrën në pill. Kaq po të them, ty. Te shpia nuk të vi se më vjen turp. Te shpia nuk të vi se më vjen turp. Mos rri tu shajt nëpër internet, thot. Okej. O ti, vllai i Klodit, nuk po të shaj nëpër internet, gjo këtu. Nëse je kardërr, që t'ja mbyll muhabetin, mos ju shaj më në internet, po ta çoj lokacionin live tashi, live, je këtu para live-it, nuk tregoj fare bisedë, po ta kthej kamerën, po ta nis lokacionin live, edhe hajdeni. Nëse s'vini, do t'ju qi rob për ditë. Po erdhët, fiton ju, jam unë varikaristi, jeni më të fortë. Kaq, kaq e mbyllet ky muhabet, kështu. Nuk jeni mësu ju që shani stresin, edhe shkoni thoni o xhaxhi më fal, edhe e mbyllni muhabetin, se e ka fajin dhe stresi, po s'më rruhet kari mu që ke mbyll muhabetin me stresin ti. E nuk i fol më unë. Tashi, shkon Lushe ju e shani, veni prapë si bythqirët, ça, kështu do bëni dhe me mu ju. Me mu e mbyllni kështu, o do vini të takoni t'ju fus kari n'gojë. Ose dilni vet thoni fal me live hap dilni ju ose do t'ju shaj për ditë kaq po ta çoj lokacionin tashi nëse je ok nëse jo më le të vazhdoj punën unë se kam punë se kam njerëz këtu të rujt ça të rujt zoti po në pill kurvës shkofsh të thash të rujt zoti varikars ça zoti t'ju ruj ore bythqira shan ju ore nuk e kuptoj dot e qifsha rob mirë dakord kena sha na kanë sha Kemi sha njerëz, i kemi ra, ku dëgjon ça të them, nuk e kuptoj dot se ça të them. Po si mund të jesh kaq robqim, të hysh live nga hiçi, të hysh live nga hiçi, të më thush mu, Do të qi robt pa të bë asnjë lloj gjëje, se kështu e ke nis me mutin, ke sha për audiencë. Isha live me Olsin me Sheikun, i shkrujte Sheiku do i qi robt Grecës. A kupton, i shkrujte Sheikut, si mund të vish nga hiçi të më shash mu? Të bësh kot unë vin Tiranë unë i qi robt, e të shkosh më denoncosh. Kështu burri je ti, o të qifsha robt? Kështu burri je? Kështu burri je? Më ke sha për famë, dakord. Hajde ma merr karin goj, edhe ta fal. Maje famën, ta gëzosh. Se ke pas 15.000 follow, ke 19.000 follow. Qa do më, qa të bëj më për ty? Të erdhi Lushnjë, o kari, kam 15 vjeç që s'rrin Lushnjë, unë o të qifsha rob në pill. E para punës, edhe e dyta punës, në Lushnjë nuk maj unë përgjegjësi për Lushnjën, o pill robsh. Nuk maj unë përgjegjësi për Lushnjën, o të qifsha motrë, se di dhe unë të shkoj në Pukë. Ku është Klodi do i qi rob? Lushnja është ku dëgjoj, ka shku te X-i, te filani, te Fisteku, çfarë lidhje ka? Unë jam unë vllai, unë rri në Tiranë, edhe te shtëpia ime me shku, se te shava plako me plakën, dhe te shtëpia ime me shku, plako me plakën time, nëse i përgjigjem ndonjërit janë më të poshtrit. Nuk e njoh thot atë karin ere. Se plaka thot për ditë, mo aman ere mzive jetën, aman mos u zemi njerëzit, aman e dermane, aman se mzive jetën ça të bëje, merr plaku thot është plaka me tension mos zi me njerëzit. Edhe me shku te shtëpia ti, nëse plaka thot aman leje, i bi me e sha, po të thoj, qia rob kur ta kapësh, në rregull. Po nuk duhet me të shku unë ty te shtëpia, se më vjen keq. Po të dy si vëllezër, nëse dilni kështu jashtë, më thoni hajde këtu ju fus karin goj, te shtëpia nuk ju vi unë, se s'jam varikar, s'me ju shku te shtëpia. A kupton çfarë them, se është turp. Kurse kështu jashtë ta qi motrën, çoj lokacionin tash i hajde. Ta çoj lokacionin live, jo me të kthy kamerën, se më çon policiti mu me të kthy kamerën. Do të them, a jam live e Klod po, siç po më shikon live. Futem te WhatsAppi te numri jot, ta bëj share live location, edhe hajde ti për Tiranë, edhe dil merr motorsharrën, merr edhe motorsharrën, thuj ku është Greca se do t'ju qi motrën, ta shohim. Ta shohim ça bëhet. A do vish i herë? A do vish i herë? Ha? A do me ardhi herë? Ça plani ke? A do vish në Tiranë herë? A do vish në Tiranë herë? Ha? A po vjen herë? Ky vetëm fjalë ka. Ua, nëse kam fjalë, më thoni o të qifsha rob në pill, më shani të gjithë nëse kam fjalë. Nëse po them, ja çoj lokacionin live tashi. Edhe ja çoj për i orë, edhe e pres i orë. 20 minuta është Tiranë Durrës, ja çoj live-in ha për i orë, share live location dhe rri këtu live me ju. Nëse lëviz na veni më thoni, ik mor të qifsha rob, ik mor rob qir, ik mor pill motre. Kjo është burrëri. Po pse burrëri është si të shkon Klodi, shkon takon stresin me nusen, me vete, me mamin, babin, xhajën. Edhe i thot stresit, hajde këtu po të pres me 20 veta do të therë do të bëj. Shkoj unë nisem për Durrës, merr policia në telefon, paraqit në komisariat. Të martën jam komisariat unë, ja qifsha rob nëse s'do më keni me story live, nëse s'jam komisariat për këtë, varikaristin. Të martën jam komisariat unë, më kanë thirrë. Po jam Kosovë për momentin, unë edhe i thash të martën. Okej, të martën paraqit, okej, konflikta me i Klod Osmani ka ardhur dhe Xhaxhi dhe Klodi. Keni denoncuar, ndjeni të kërcënum ju? Di dhe unë të shkoj erë, them ndjemi kërcënum që t'jemi barazim. Shkoj në komisariat, unë i them, ka sha filani aman merrni masa që kur të qi robt, them dhe unë kam dal borxhit. Po ti e bën këtë, që kur të qi robt, Kë e kam bllokun? Kë kam bllokun? Kë kam bllokun? Klodin bllok? Unë Klodin... Po kara, seriozisht e keni ju i qifsha rob? Seriozisht e keni ju me pasun Klodin bllok? Shive që ka adresën. Është adresa ime kjo, a jam unë kë? Me pasun Klodin bllok, po, ai është pjellë rob shere. Ku e keni bllokun? Ku e keni bllokun? Ku është blloku? Ku është blloku ere? Pa është rob qire o plak, nuk është motre qire, po themi pi Whatsappit, mbyll telefonin, e më thotë më ke vendi bllok mua. Është pjellë motre ej. Qa ka bë tash? Ka denoncu në polici. Që kur t'ja qi motrën unë ta degjeneroj, që kur t'ja qi motrën ta degjeneroj, të më fusi dhe mrena, kupton? Që kur t'ja qi rob ta degjeneroj të më fusi mrena. A kupton, do e rrafun? I thote unë kam ardhë ka denoncu. Tashi me rregullore i takon kështu, të shkoj dhe unë komisariat, denoncoj, po më vjen turp e i qifsha rob denoncoj. Ça t'i them unë atyre? Ndihem me ankth, më ka kërcënu Klod Osmani. Thot polici, kush është ky Klodi ja tregoj unë? Shefa i polici. Ja bën ai tjetër me sy. Qia rob, thot ky dhëm kalë mire, me të rraf. Qa është karder ky? Po pse si ka vënë dhëm? Po jo, po kështu, dhë, po tall karin o grec. Më vjen zor më e para punës, thoni jo shkove denoncove robqimin. Po duhet me denoncue që kur t'ja qi motrën unë, t'jemi barazim. Ai qa bën, denoncon mu, më denoncon, Del tash më bën sikur më shan, e rrah unë do t'i qi robt, do me më fut dhe mrena, a kupton? Ata qifsha motrën n'gojë. Ata qifsha motrën n'gojë. Rëpqir. Hajde, je live tash, jam live, unë kemi 1400 veta. Si që ke hap live që thu hape, po ta bëj unë kështu dhurat. Po futem këtu live në lokacion, po ta bëj share live location. Po, o vlla, myll, jashtë, nuk do dalu me flamur në dorë. Jemi live këtu, a jemi live? Po, të qifsha rob të Klod Osmanin, gjo tash. A jemi live, po. Hape lokacionin, hape kamerën. Mos hap kamerë fare, më thuj mu pa ma ço. E shtyp këtu te plusi unë. A ngjonër, Kari, futem këtu te numri jot, futem këtu te numri jot, e shtyp këtu te plusi, lokacion, edhe ta bëj direkt kështu. Kjo e para është share live location, e ta shtyp direkt praf, share live location, e rri këtu live unë. Ti e shef, po këta jo, se po ta tregoj këtu unë ku jam, i merr dajat me vrap ti, je pjellropsh. Ta çoj këtu unë ty dhe hajde ti me dajat, s'ka gjë, hajde me këtë dush. Hajde me këtë dush, po më thuj mu ma ço. E të presi orën, ti e thuj këtyre, jo doli, jo s'doli, jo e kapa, jo se kapa. Unë të qi vllajin bythër e ropqir. Ha të qifsha roptë. Të kapi stresi, i them falt marsha kari ngoj. Të kapën çunat lushnje, them falt marsha kari ngoj. Të qin ropt para 2-3 javësh në Durrës, ati qin ropt. Fol, është e vërtet, ati qin ropt. Ati qin ropt, se ti je mësu kështu ke menu, do shaj Grecën, se më ke shkujti, mua më ke shkruajt ditën e parë që u zum të dy që nise sherrin shave, thej mua bro nuk kam gjë me ty e le mua betin me kaq, a ne këte mos shana më e kështu kari bidh po je burrë e le mua betin këtu, unë do të qi ropt, thashë, kë me mua bet, ti je rop qimër, po, o kar, treju në, unë të qi ropt, thash, nuk leo mua bet me ty, pa ti qi ropt, a di pse? Me ja mush menja këtyre se ti je rop qim, i shan njerëzit, i shan njerëzit, Okej, po je burr, dile thuj se kishe bëj story, e mbyllë muhabetin me stresin për i person tret. Qa personi tret? Ja qifsha familjen në pill nëse ka ardhur i personi tret përveç stresit. Nëse ka ardhur i personi tret. Kush i tret ka ardhur? Ka thënë mull muhabetin me stresin. Do me bë se kur e ke shok ti stresin. Atë qifsha rob, po i them falë re motrëqir. I them fal qifsha rob. Robqim, ai the kështu. Ai the kështu ore robqim. Ka hy i personi tret. Kush personi i për ty ore pill motre? Robqim. Robqim. Ngjo tash këtu mesazhet që më thesi robqimu me lën muhabetin ti kur më shave, po nuk shahem për famën me ty do të qi robt, veç me i thënë këtyre që ti je motre qir. Shi qa përdor ti? Për me ra në TikTok në sy si i fort, për me ra në TikTok në sy si i fort, shiko qa bën ti. Shan njerëzit i thonë të y qa kardëri, si Kozaku, se Kozaku kur mori telefon më tha, qa thuar tha me Klodi, tha po Klodi është kardër. Kush është kardër? Klodi ti qi robt, i thashë do t'i fus kari ngoj. Kur i thashë që më këtë denoncuti u çudit Kozaku, se dinte për kardër Kozaku tyr. Qa thuar tha, jo bo be rob tha. Po jo arë tha s'ka denon, o kar, bo be rob tha, o kar i thash, nare këtu. Qa thu më tha, vdekshin rob, dinte për kardër Kozaku ty, gjas me e kardër ti. Ti qa bën? Sha njerëzit ti këtu, i thu mrapa në fal, thu ka myll, edhe thojnë ta s'kan fal, se s'të shi motra ty thojnë to. Qa kardëri Klodi shau stresin, shau Grecën, i qiu rob. Po unë do të qi rob ti prandaj se le, me i tregu këtyre që je rob qim. Veç për këtë du me të bësh shembullun ty. Unë nuk jam i fort, nuk ma am as për të fort, nuk kam hyrë në TikTok për kardër, nuk kam hyrë në TikTok me thënë unë i shi motrën këtij, i shi motrën atij, se i ke pa videot e mia ti, bëj video humori, gallate, kurse kur hy live, unë hy për me bë muhabet. Live është kështu vllai, si me qenë në rrugë, me të thënë dikush qifsha rop po rop në pill. Kështu e shikoj live-in unë. Kurse unë s'kam hyrë në TikTok me ose, po ty do të shi rop në pillun. A je i fort? Unë të vi ty, ti denoncon. Unë i shkoj Deluxit, Deluxit denoncon. I shkoj Klevisit, Klevisit denoncon. Ore, jam dakord, çdo gjë është me kategori. Nuk i shkoj dot ndaj tjetri, unë se është më të fortë. Po ju që ju kam poshtë vetes, ju qi rob. Ju ja qini rob ndaj tjetri. A kupton? Një tjetër mi qi rob mu, ati tjetri ja qi rob ti tjetër, është me hierarki ore, çfarë do lloj gjëje, o motrëqim. Kurse ty nuk llogaris fare unë. Ti je kështu. Ra-ra-ra-ra-ra, Ti je robqim. Ra-ra-ra-ra-ra. Qa të bëj unë, re, motri, a e peti? A e do shembulli konkreti, o kar? A e do, o do jemi drejt tash po të bëjmë kot si kardërra. A e do shembulli konkret? Unë shaja Klevisin e Korçës, paralel, Gucci shante Vinsin me Stelthin. Unë shaja Klevisin e i thoja, o Gucci, or ti, thirri me o kar. Ndau djemë shaj Klevisin se kemi çaj bëjmë. Po Vinsin dhe Stelthi të qinë robt, rrafin. Jo, o kar, të rrafin të qinë robtë. Qa fuar, o Grec, ku m'ha kari mo Greca? Qa fuar, o të qinë robt, rrafin, jo. Tash i unë shaj Klevisin, Shkojnë polici, ti shan Gucin, Vinzin edhe Steltin, del te jeta është qef, plagoset tiktokeri Gucci, e kupton diferencën, kar. O Vinz, o Stealth, o zot, më fal që jo përmena emrin. Rrotkari. Më fal që jo përmena emrin. Këta që ke poshtë vetes, po të ngacmojnë qiu robt. Këta poshtë nesh ja qiu robt atyre më poshtë. Këta lart nesh na qiu robt ne. Ato i lart më lart ja qiu robt tyre. E kupton, është Hierarki jeta nuk ke ça i bën ere. Fundja fare je punëtor këtu te kjo botë. Unë jam punëtor i këtyre këtu që rrinë te live-i. Këta janë punëtor i dikujt tjetër. Edi Rama është punëtori jonë, se ju mendoni se është kryeministër, po është punëtori jonë, punëtori i shtetit. E ke pa ti? Si i themi ne pastrueses na fshi çik shpinë na rregullo dhomën, i themi Edi Ramës na rregullo pak Shqipërinë. A ke parasysh? A ke parasysh o kar? Kështu është jeta, nuk ke ça i bën. Ti tashi kar, Menon ti se jam unë si këto, unë të qi rob ty, do të degjeneroj, do të qi familjen në pill. Rëpshimi. E je dakord? Si funksionon jeta? Tashi po ta them. Ke i orë ko? Ke i orë ko? Dy orë ko, sa dush ti? Okej, ora është 6 e gjysë. Do futem në Instagram. Do futem në Instagram. Do postoj çka kam me postu. Do postoj çka kam me postu. Edhe do të pres Do postoj. Ultimate, what the fuck? Ku je? Amër gre. Mbylle live-in, mbylle live-in se do të fillë. Mbylle live-in, ja. Të marrë ta ditë, mbylle live-in. Se do me Pa i gare dreqër se di unë këtë muhabetin e ju, ja shikon, fusin stresin në grup tash. Nuk dua o Arkimed, nëse ke këtë këtë muhabet me pajtu, nuk du fare, nuk du t'ja di o stres. Nëse i futesh, ore mos fusni fare. O Arkimed, a ka mundësi vllai mos merr fare për këtë muhabet me këto, nuk du as paqe as gjë, e mër e mbyll vet. Nuk shaj unë vllai, ikni, vazhdoni. Mbylle live-in, hajde o vllai, takona. Ta çoj lokacionin tashi, a, apo vjen? O po, më mbylle live-in, o O vlla, nuk e punë me live-in, po çoj lokacion, a ke shku me live hap në Lushnje? O le më ata. Jo leje, a ke shku me live në Lushnje? A ke ardhë me live në Tiranë? Po çoj lokacionin hajde. Ato, ato janë lushnjar, ti si je lushnjar. O vlla, da, a ka mundësi ta çoj lokacionin dhe të vish? Mos hajde me live ti. Unë nuk nuk tregoj live, thjesht çoj lokacionin dhe hajde. Po jo të kanë, jo ka të vit tani javën që jam ka të vit. Vjen ti, po vjen, ti vjen, po vjen te Casa Italia. Okej. Okej. Hajde ti fut stresin, nuk mos fusi njeri ere, nuk du me u sqaru fare me asnjë, fare. Fare burr, hajde ti, a vini me live, a vini ju me të kap me live, ju çoj lokacionin dhe hajdeni, t'ju pres. O nuk ju duroj dot më ere. Nuk ju duroj dot më plak se keni ra në qafë, keni sha para, pa ju bë asnjë gjë në hall tim botime, keni sha para, bëni dhe skema ju i qi rob ti, rregull e vllai, fitoni ju. Po ju them, nëse ju të dy ti nuk vjen, po ta them o Klod, për herë të fundit po ta them. Mo, ma qift bota rob, po ta them për herë të fundit. Nëse ti nuk vjen me më taku mu në Tiranë, kur të çojnë lokacionin, nuk ka zot, rob, mik, shok, familjar që të shpëton. Kaq po të them, se nga kush edhe nga ça nuk e di. Po po të them, dije. Nuk du me të fol asnjë gjë se më vjen nuk du me të fol asnjë gjë se më vjen inat. Nëse ti nuk vjen këtu mos më fut mu në kamerë, as Arkimed asnjë nuk du të fus me asnjërin, bëni ça doni. Keni pajtu me Arkimedin, bravo ju qoftë. E dini vetë, ju jeni shap, punët e juja, vazhdoni, bëjeni shok, bëjeni vlla ça t'ju doj trapi. Edhe ata në Lushnje, bëjeni shok ça t'ju doj kari, unë jam unë, unë do i dal zot familjes time, një rob, kushdo që ta kruj, me mu kaq po ju them, se s'ju kam bë gjë, s'ju kam bë gjë re, kur t'ju shaj unë ju, po, dakord. Kush i mbylli këto komentet? Kush i ka mbyll komentet? Mos thoj u zverë se dhe kuj dush ti e o ropqim. Mos thoj u zverë se të qi rop ty edhe kuj dush ti o ropqim. Mos thoj u zverë ose të qi rop ty dhe kuj dush ti e ropqim. Ty edhe kuj dush ti o ropqim. Ty edhe kuj dush ti t'i qi rop ngoj. Ropqim, me kë, me kë do... O kar, po më ha, po më ha trupi, o rrot kari, e kupton që po më ha trupi, o të qifsha rop, po më ha trupi, o kar. O Klod, do ta them, kaq. Ora është 7. Në orën 9 deri në orën 9 nuk je taku me mu. Gjej mënyrën ça dush, merr më karderrin, merr më të fortin, merr mam, bab, vlla, xhaje, shok, ça dush ti. Deri në orën Deri në orën 10, jo 9, deri në orën 10. Për kokë familjes deri në orën 10 nuk të çaj. As nuk të prek, as nuk të bëj asgjë. Deri në orën 10, nëse s'ke ardhur Tiranë me më taku. Kaq.